Çka e dallon metodën Montessori nga metoda tradicionale të mësimdhënies dhe mësimnxënies? Metodën Montessori e dallon vetë materialet. Në metodën Montessori roli kryesor është fëmia në qendër. Fëmia është në qendër. Kur fëmia vjen në një klasë Montessori, ka një ambient të përgatitur, që përgatitet prej edukatorës, gjithmonë një ambient i pastër, me gjelbrim, materialet janë gjitha në vendin e vetë, në mënyrë që fëmia, kur të hinë në klasë, mos të jetë i hëtuar. Fëmijët e dinë se cili material ku e ka vendin. Janë të lirë për të marë cilin material dojnë, të punojnë për aq kohë sa dëshirojnë dhe të ndrojnë me një ndonjë material tjetër. Dallimi është se metoda tradicionale zakonisht shkojnë me një plan program për gjithë fëmijët. Ne e dim se jo gjithë mësojmë njëjtë dhe jo gjithë i kemi interesat e njëjtë. Në qoftë se një fëmijë ka dëshirë të punojmë aktivitetet jetës praktike, punon me ato aktivitete, varësisht interesave. Mendoj në disa aspekte, kur shihet klasa Montessori, mundet me u duk në shqeqim të parë si e ndërlikuar për moshën, apo e rënd për moshën e fëmijës. Unë e kuptoj, kam studiu shumë për fëmijët, e di që nuk duhet mi ngarku fëmijët, por nëse fëmija e shprej dëshiren, edhe i ka gjithçka që e rrethon, që e shef vizualisht, e prek, e shprej dëshiren me punu, për marshembul me numrat prej nishe deri një mijë, e arrin rezultatin, unë mendoj pse mos lejohet, ajo është vetëm diçka për të mirën e fëmijës. Por në të kundërtën, një tjetër i cili nuk e ka interesimin, nuk duhet të shtyhet dhe të sfidohet ta të kaloj vetveten. Në asnjë mënyrë, në asnjë mënyrë. Edukatorja në klasën Montessori është vetëm si ozuse, fëmija e merr vetë aktivitetin, normal, kur ka nevojë për prezantim, edukatorja e prezanton formën formale, apo na, si që quajmë edhe në Montessori, prezantimin e tri perioda, varësisht qysh para, si paraqitet nevoja, por jo, nuk është i obligum me marë atë që ka nuk e dëshiran, ose me shty me mësu pa pas dëshirë.